Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Shkarkime tronditi qytetin e Shkupit. Me dyshimet për korrupsion u larguan nga detyra drejtori ndërmarrjes së ujësielsit dhe kanalizimit në kryeqytet. Krerët e kësaj njësie larguan Zlato Perinskin për sjellje të papërshtatshme në procedurën e ndarjes së tenderit. Sipas njoftimit zyrtar të qytetit të Shkupit, thuhet se shkak është bërë tentativa për ndikim në zgjedhjen e kontraktorit mbi tenderin për 136 milion eurosh për ndërtimin e një impianti për trajtimin e ujrave të zeza. Zyrtarisht thuhet se kjo vërteton dyshimet e bazuara për sjellje të papërshtatshme në procedurë, duke pasuar me shkarkimin e Zlatko Perinskit. Largohet nga detyra dhe sekretari i përgjithshëm i qytetit të Shkupit, Gjoko Velkovski, njofton dorëheqjen përmes rrjeteve sociale. Largimi erdhi pasi njësia antikorrupsion kërkoi që ai të pozicionohet në njërin prej dy funksioneve që ka pasur, ndërsa ka shkruar se është i zhgënjur nga potenciali i dobër i kryetares Danela Arsovska. Këtë vendim e ka marrë për faktin se jam i zhgënjur nga potenciali i dobët për punë dhe mos bashkëpunimi kryetares Arsovska në realizimin e projekteve kapitale për qytetin e Shkupit, shkruan mes të tjerash Velkovski. Rajoni. Kryeministri i Shqipërisë apeloi për unifikimin e mendimit nga të gjitha trojet shqiptare për mbrojtjen e gjuhës shqipe. Në fjalimin e mbajtur në Kongresin Kombëtar të Arsimit, Idi Rama kërkoi të gjenden rrugë për ta forcuar pozicionin e gjuhës shqipe në këtë kaos gjyqësor dhe komunikativ. Kërkojmë përmes një dialogu të gjerë mes nesh rrugë për ta forcuar pozicionin e gjuhës shqipe në këtë kaos gjyqësor dhe komunikativ, ku është përfshirë gjithë bota dhe ku padyshim ne jemi thellësisht përfshirë. Për kryeministrin e Shqipërisë, unifikimi abetares është një hap i parë në këtë drejtim, ndërsa premtoi bashkëpunim me qeverinë e Kosovës për shtrirjen e kësaj sipërmarrje edhe në diasporë. Për të përmirësuar cilësinë e përdorimit të gjuhës, kryeministri i Shqipërisë propozoi që gjuha shqipe të futet si lëndë në çdo nivel të arsimit dhe të mbrohet me provim një lloj si anglishtja. Ndërsa ministri i Arsimit të Shqipërisë në ditën e Kongresit të Arsimit kërkoi solidaritet të madh kombëtar për të rritur cilësinë e mësimdhënies. Nuk ka asnjë dyshim që për arsimin në çdo kohë dhe në çdo vend duhet një angazhim dhe solidaritet i madh kombëtar. Por veçanërisht në kohë sfidash dhe transformimesh, arsimi duhet jetë në krye të çdo agjende dhe të harmonizoj politikat me veprimet. Për të rrimë këmbur në këtë botë që ndryshon me ritme shumë të shpejta. Evis Kushi prezantoi reformat e ndërmarra nga qeveria me qëllim frenimin e largimit të rinve për të punuar në vendet e tjera. E për t'u përgjigjur kësaj tendence, ne kemi hartuar disa politika të reja. Siç është ndërkombëtarizimi i universiteteve, si dhe financim shtesë për programe studimi të përbashkëta, të dyfishta, me universitete prestigjioze europiane. Krasaj, Ministri i Arsimit të Shqipërisë listoi si zgjidhje edhe përcaktimin e programeve të studimit prioritet kombëtar. Po ashtu një politikë tjetër është dhe përcaktimi i programeve të studimit prioritet kombëtar për zhvillimin e vendit, si dhe bursa studimi më të lartat ndonjëherë për studentët që zgjedhin pikërisht këto programe, siç janë bujqësia, mësuesia, shërbimet, turizmi, me kushtin që studentët pas diplomimit të vazhdojnë të qëndrojnë këtu në Shqipëri. Ishte Evis Kushi. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Opozita në Shqipëri nuk ka mbetur jashtë debatit për arsimin në ditën e parë të fillimit të vitit të ri shkollor. Kryetari i Partisë së Lirisë shkruan se me parulla nuk mbulohet dot sipas tij dështimi dhe në vlerësimi i plot i arsimit. Për Ilir Metën, Shqipëria ka buxhetin më të ulët në rajon për arsimin. Vazhdojnë turnet. Vazhdon analfabetizmi funksional dhe vazhdon braktisja shkollës. Kreu i Partisë së Lirisë vlerëson se arritja më e fundit e qeverisë është shantazhi e kërcënimit ndaj fëmijëve dhe prindërve të tyre për librat e shkollës. Ndërsa deputeti e Partisë Demokratike vlerëson se në ditën e parë të vitit të ri shkollor në 15 vjet të qeverisjes Rama janë rreth 226.000 nxënës më pak në bankat e shkollës. Për Ina Zhupën, kjo shifër alarmante tregon qartë çpopullimin e Shqipërisë nga keqqeverisja. Por edhe pse nxënës më pak, mungesa e vullnetit politik për të çuar paratë dhe investimet e arsimit ka bërë që problemet të jenë edhe më të thella se 15 vite më parë. Nga premtimet me klasa digjitale dhe me 4 milion euro të harxhuara kemi kaluar te librat e përdorur dhe kërcënimet për fëmijët. Librat e përdorur janë larg të qenurit tekste, nga të cilët fëmia mund të mësojë dhe të zhvillohet. Tallja me tekstet falas vazhdon në RTV, deklaron Ina Zhupa.
Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.